Lulzim Basha është konfirmuar sërish në krye të partisë demokratike me 91,3% demokratëve të cilët e votuan dhe i besuan sërish Bashës, ndërsa vetëm 8,7% i dhanë votën kundërshtarit të ti në garë Eduard Selami. Lulzim Basha do tjetë kuretari partisët demokratike dhe për 4 vjetë, në se në ndretimin e ti partia demokratike shënoj humbjen më të thellë në histori. Për bale Duart Selamit, a i ka patur mjaftë letë. Në 73 kutit e votimit, Basha ka marrë 53.931 vota, ndërsa Selami 5.136. Të ndryshe, Basha ka fituar me mbi 90% dhe Selami afrë 9%. Ajo që bjene syrë është fakti si në këto zjedhe kanë votuar 20.000 antarë më shumë në një kohë, kur një pjesë antarësis partisë demokratike i ka bëjkëtuar zgjedhjet pasi konsideron fars dhe kur në zgjedhjet e 25 qershorit demokratët patën mbi 2000 votues më pak. Eduard Selami ka folur gjatë fushatës për një gar të pabarabartë. Dhe foli edhe për parregullsi kur procesi nuk ishte mbyllur ende. Josefina Topalli denoncon bushën e kutive për llogaritë e Lulzim Pashës. Astrid Patozi për një maskaradë më të madhe sa e vitit 2013, për të cilën thotë se e bën pa u kujdesur fare që të ngjante pa ke besueshme. Megjithatë, me këtë rezultat, Lulzim Basha do vazhdoj të vazhdojë të ecë sërish në krye të Partisë Demokratike. Tashmë i shkrir, sërish duke kërkuar për mbyset e Tiranës, me cilin bën një garë gati vëllazërore më 25 qershor, sërish duke folur për blerjet votës nga bandat e Tiranës në përpjekje për të ngritur në kohë të njëherë demokrat, bashkë me të zhonjurat e shumtë që i kthyen krahat pasi braktisi kauzën e tyre për betejë kundër një qeverie të korruptuar.